Mbrëma sieni. Ashtë e ndalimi dhe shmës vendosi arribit sigurimi. Më të shumë pak dokumenta të në. Po të këshillojmë sot për arribit sigurimi. Vendosi arribit. Kujdes, mas me mi. Vrëma, së të luat, bro. Arsë e ndalimit është se keni i fener djekur për para. Po të këshiloj pra të fenerin, ripin dhe da kemë. Se pas farë, ndoshtë në rrugës. Yes. Se koj lëvizë nga jo? Si të shok. Pa, jo, gjithë si panim derit. Reku, natë me mi. Natë. Në të shikojmë pak dokumenta dhe mjetit lutëm. Lutëm pasagjerit me ndosë i ripin e sigurimit. Jurojmë i fundjavë të kënshme. Natë në mirë. Arsye ndalimit është nuk vendosë rritë në sigurimin të fritë. Sot nga ana policisë rrugore te i këshill, mund ta vendosë është tani këtëm. Ishi nga aty vendosë si duhet. Sot e ke këshill nga ana policisë, jurojmë i fundjavë në barë dhe ju këshillëm mos përdojmë një alkohol në ndërkimin e mirë. Natë në mirë. Arsye ndalimit, kontrolu të një dokumentat mjetit, je dhe parip sigurimi, ti bashkë me pasagjerin. Dokumentat i kemë dregun, dhe sa paripin sigurimi dhe ju këshillojmë sonte, lutëm vendos e ti bashkë me pasagjerin ripin sigurimi dhe do vazhdojnë. Dregun? Po dokumentat, fundjavë në barë dhe ju këshillojmë mos përdo një alkohol në ndëkimin e mjekit.